Dhe prioriteti I fundit është vënia në përdorim me një standard tjetër, me një teknologji më të avancuar dhe me një protokoll më rigoros I komisariatit digital. Komisariati digital ka qenë një ndihmë shumë e madhe dhe tani kemi mundësi ta çojmë në një nivel tjetër. Në mënyrë që qytetarët, çdo qytetar atë komisariat ta ketë në xhep dhe ai komisariat të jetë syri juaj dhe partneri juaj në drejtim që t'ju mundësoj të kryeni me shumë efikasitet dhe sukses dhe të rëndë tuaj. Dhe tek komisariati digital dhe të përmënd një element që është shumë shqetësues. Denoncimet për dhunë në familje. Është shumë shqetësuese që policia e shtetit ka një ndihmëri të ulët ndaj këtij fenomeni. Është shumë shqetësuese që në komisariatet caktuara shpërfillen totalisht klikmat e grave që dhunohen, e vajzave që dhunohen në familje. Shpërfillen totalisht. Shpërfillen totalisht vuajtjet dhe dhimbjet e patregueshme të atyre që mund ishin gratë dhe motrat asë cilë për jush dhe për nesh. Kjo është e pa komentueshme. Dhe në këtë aspekt duhet ndërtuar brenda për brenda gjithë sistemit një rrjet me persona përgjegjës. Jo një çështje midis çështjeve të tjera, po një rrjet me persona përgjegjës. Në çdo komisariat duhet të ketë persona përgjegjës, numrin e caktoni ju, nuk e caktoj unë, se është detyra ime, që të merret me dhunën familje. Dhe që çdo thirrje të trajtohet me maksimumin e përkushtimit dhe të respektit për ato gra dhe për ato vajza që pastaj në fund fare përfundojnë në tehun e sopatës. Nuk mund të ketë në asnjë rast dhe për asnjë arsye mirë kuptim me burrat në këtë fushë. Nuk mund të ketë. Dhe policia e shtetit nuk mund të jetë një kopje karikatur e atyre gjykatave dhe atyre gjykatësve që bëjnë kërdin në kurrizë të grave dhe të vajzave duke marrë lek nga abuzusit, duke nxjerr të lirë direkt në sallë dhe duke I hedhur prapë në fyt të bashkëshorteve apo të vajzave që dhunojnë.